Kabome qajtin, kabome qajtin. Qepa dhe më thënë, qepa. Dhe japim remisit të ashi, dhe shofim se cili e kabome mirë, Burger Kingu apo unë? Hamburgeri. Hamburgeri? E shtu i mendimin ta të vërtet. Oh! Në gota parë se më vazhdo ke video kena me fol për WPS Office, e cila është shpëtimi jetë plak. Të thonë ju pse. Para punës në krahasim me Microsoft Office, ajo ka shumë features ose opsione më shumë si për shembull AI, e cila mund ta bëj projektin direkt, i thoni çfarë të fusim projekt dhe bëj direkt projekti. I ka gjitha brenda një programi, domethënë PowerPoint, Excel, Word, mund të lexoj PDF, është konvertues, domethënë nga imazh në PDF ose e kundërta. Është bom fare plak, mund të më duhet se s'bën ky. Pse do e rekomandoja unë këtë? E para punës është falas, ka shumë templates të lezetshme që mund t'i përdorni, ka shumë funksione dobishme, si për shembull ato që ju thash për konvertuesit ose file repair, screen recording, prezantimi projektesh e tjera e tjera. Nuk e rëndon kompjuterin fare as telefonin, sepse është dhe për Android dhe për PC. Gjithashtu nëse pajisjeni me accountin, ju mund ta përdorni për shembull një account në shumë pajisje ndryshme, thjesht super, unë e përdor. Nëse doni më shkarku WPS Office, e keni linkun në description, e le të vazhdojmë me videon. Okej, okay, sa jam çu për gjumi. Unë jam shukria. Që kam bëj çik për qeth, ë? Prit. Tani më mirë, ë? Tani jena gati për video plak. Prit, na duhet marrim atë drasën aty. Për prisë nuk ju tregova se ç'do të bëjmë sot. Ç'do bëjmë sot? Kena duhet kjo drasa, duhet kjo thika. Tani do pyesni veten ju për ç'a duhen këto. E di, keni pa titullin dhe thumbnailin. Për gjithat tash nuk e kanë pas titullin dhe as thumbnailin. Unë jam Artioli, edhe së kam me Boys Fit, kam me krasu hamburgerin ose krebi petin, hamburgerin që bëhet në shtëpi domethënë, dhe krasoj me Burger King. Pra unë si shef, unë Artioli, kam me gatu hamburger sot. Edhe jam shumë i përgatitëm, kam lexuar mbrëm tër natën për këtë hamburgerin, kështu që rini deri në fund videos, se po netët deri në fund videos, atëre niveli juaj i kuzhinaris. Niveli juaj gatimit do jetë tepër bombastik, do jetë nivel max. Ja, për shembull, kjo është niveli juaj tani gatimit, mas kësaj videos do jetë një flutur. Vërtet është një flutur. Për gjithë që pyesni veten, jo, s'ka rabor akoma. Dhe hamburgerin që të bëj unë dhe hamburgerin e Burger Kingut kam i provu Renisi, por unë s'do i tregoj se kush e ka bërë secilin, do i them që të dyja janë bler në fast food-e dhe le të shohim se kush do fitoj, unë apo Burger King. Hamburgeri im ka një përbërës sekret plak. Shifeni me vëmendje deri në fund. Pa humbur kohë, le të vazhdojmë me gatimin. Oh, unë vajta më u shef, po kam harru me bler produkte. Ore, që në duhet me bo hamburger, nuk e di. Oke, dhe shofim rrugës. Kina në shenësori, kina ble gjithë produktet. Gjithë jo shenësori, më. Bjorë, më. Kam kaluja 5 minuta, kam gjithë. Basi vlogu 2 minutës, dhe në lagje, kina marrë këto gjona, që do në duhet se zbo për hamburgerin. Hamburgera! Oke, sot do gatojmë hamburgerin më bom bot. Kështu që e din ju duhet rini deri në fund videos. Kena marrë këto perimet, këto që na duhen. Kena harru shepën, inshallah kena shepën në shtëpi. Gjëja më kryesore që ka hamburgeri, domethënë. Kena marrë këtë, nuk e di për çfarë kena marrë, por që se goxha është trend kjo dhe nuk e bleva dot mustardin, kështu që nëse doni që unë ta blej videon tjetër mustardin, atëherë bëni like. Tani gjithë sa jeni tu pa videon, bëje like. Bëje i like, bëje i subscribe, një koment, një like për më të kardin. Ok, le të vazhdojmë me videon. Qoftet, inshallah jam qoftet mira, këtë nuk e di si kisha pa në erë plak. Jo, këto nuk është se na duen për hamburgerin. Qa e të bo, ova? Ha, po. Kena marrë dhe djathë guda. Tani që nga goca pa unë përkohë do nisim me ngrënjën e patatina. Pa unë përkohë do bëjmë hamburgerin. Dhe përrosis edhe hamburgerat të Burger Kingu. Dhe do i krasojmë në fund videos. Për ndaj për jëtëm, e rini dhe në fund videos plak. Dhe gjithashtu, boni një like sepse shumë video super kanë me ardhë. Dhe boni follow në Instagram sepse së shpeti do bëjmë një video sinqerisht me ju. Do ju fusim video. Dhe të vazhdojmë me hamburgerin. Ok, tani jena gati besoj. Jo prit, do të ndryshoj bluzën në rrobë. Ok, tani më mirë besoj, jo? Ok, si fillimisht do hapim këto sinitet. Ok, njënën po e lejmë si për kësaj. Prerja është perfekt, jo të haq. Kushe ka rrën tani sa rrobë? Dal. Mora pak Philadelphia. Shala hamburgeri jo nuk bëtë vdekje prurës. Ti e pas e shërëzishta!
Normalisht duke lyjt çdo cept mundshëm, plak, ju do pyesni veten se ku e kam fituar tërë këtë eksperiencë kur lyja bukën me Nutella, po tash is zbot më ajo punë sepse janë atë ushtervit. Okej, okay, besoj se është mirë. Tani duhet qoftja. Duhet pjek. Okej, okay, kam vu qoftet më u bo tash. S'ka nis akoma, gjithsesi po qerojm çik shepën. Nuk e di çai kam bë shepës. Kush po më bie telefonin? Okej, okay, mas gjysë ore, në kanë radhe ca gjona këtu. Ulale, ulale! Hama! Si që ke ishet e koka, apur? Ha, pas në mi gjotë e... A në gjojnë që ofësët background? Nuk e di, dërsa të bëjnë i qik ato, isha nuk digjen, bje të apres diku në mes. O, sa më ka din për zotin. Ka bo me qajtë, ka bo me qajtë. Qepa dhe më thënë qepa, se jena të qëru qepë. Në u dojnë qofte, plak, shpritëse në u dojnë qofte. Pra janë u dëshmëran, e pat, dëshmëran për zotin, këto janë qoftet. Pra radhen e ka qofti, huva roba. Njëra nga qoftet, se ne do e bim me disa stresa hamburgerin ton, që t'ja mushin mirë menjen e Renisi që t'votoj këtë plak. Një qik salat. Perfekt, jo, më mirë prit ku vajtë këtë shkavalli. Ndosim këtë fetën e ka shkavallet njerë, pasaj... Kushe ka radhen pasaj, radhen e ka ndaja. Us kena prej domate, i vendosim vetëm disa fije. Domate duhet prejrë rumbullak. Të fusikën. Ju pëlqen? Asa nish jam, okej, të vendosim... Kushe të bërtitër, eh? Qoftën tjetër, ka qkavallin tjetër. Hajde këtu, ka qkavall. Okej, ka pa ka qkavallin. Tani, që do hedhim më? Qoftën tjetër. Prap salat siper, nuk e di se që janë të bë. Një domate e hol. Oke, besoj se kjo është burgeri. Zotin, kur ta shofi mami sa rëmuj kam bëhë plak. Kaptik qik truni. Do e pastroj, e? Ma që do e pastroj. Po luim edhe bukën tjetër. Nuk e di që është kjo hamburgeri, që e ka rëmi kjo hamburgeri që janë të bëhën. Po, a këshu bëhen dhe hamburgeret e tjere me Philadelphia, apo ja futa unë kotë. Oke, na mori ai i Burger Kingu, tani do i kemë marim atë gjenë. Po s'ka shanse të jetë kjo më i mirë se burgeri më plak, s'ka shanse. Ngeci prap. Ka dy hamburgerat, quhen hamburger. Ky është hamburgeri i Burger King, ky është hamburgeri im. Do ja japim Renisit tash, do ja japim Renisit ta provoj dhe do shohim se cili e ka bërë më mirë, Burger Kingu apo kjo është hera e dytë që bëj hamburger dhe le të shohim. Dior, mama. Renan. Erdhe në shtëpi, ha? Duhet më hangër nga shkolla atë, se s'van, po si jeni atë, shpejt. Si dhe? Këtu Reno ke dy... E di. Ke... Shof. I kam ble me i vend edhe ti do të tregosh mua se cili është me i miri. Okej? Okay? Po deshe ke dhe këtë. Për balë Reno si stash... Unë falj. Për balë Reno, mendoj e mirë, për balë ke kamrën. Kru, ke dy hamburgera. Ke dy hamburgera për balë, do i provor dhe cili është me i miri. Hajde. Ke dhe këtë... Jo, pritë në gjatë, kishë forma aty. Vjen ka fshata e parë. Tën tën. Shumë i mirë që e ka ataj. Okej, okay, do e provosh dhe tjetën, për normal që janë të mirë o burë. Ka fshata e dytë. Tën tën. Rinis pianeci, këshu. Hamburgeri. Hamburgera! Ha, plak. Ha. Kjo më i mirë ataj. Ty për zotin. Për zotin. Pa, di diçka ti? Jo. Ja. E di ku i ka marrë këtët dyja? Hmm. E di ku i ka marrë këtët dyja? Ja. U? U po, se s'ta kam të reguar ova. Këtë e kam gatu unë. Seriozisht? Po, ndërsa kjo, këtë e ka gatu Burger King plek. Jo, s'ka shansë për zotin. Për zotin. Për zotin. Quna e goca nuk e kam korruptur e nisin, ha? Si më ta përpeshti më për zotin, nuk e kam korruptur e nisin se i thash ti e shtu i mendimin ta të vërtet. Oh! Shpresoj të këtë pëlqyer këtë video. A do vi me i super video së shpejti? Me i super video së shpejti? Shihemi! Vitin tjetër! Vitin tjetër! Su mjë lëpja? A, se mjë dhe të se shumë lëpja. Me vërtetë, në kushtë të qëmë shumë? Kërë. Ty për zotë.